Tënderuar shikues, mirëmbrëma. Shqipëria sot ka presidentin e ri, cili do të drejtoj vendin për 5 vitet e ardhshme. Ish ushtaraku Bajram Begaj, i cili u votua nga kuvendi i Shqipëris më 4 qershor të këti viti, sot dha betimin para ligjvënësve. A i tha se do t'i shërbej kushtetutës dhe interesit kombëtar. Ndjekim një pjesë të fjalimit të ti. U betova sot se do t'i shërbej kushtetutës, interesit kombëtar dhe përparimit të popullit shqiptar, dhe të përmbush detyrën time si pas parimeve dhe normave të kushtetutës. Këtë mision do t'a kryej mbi palët, por unë nuk do të qëndroj neutral ndaj asnjërit që bie ndesh me këtë betim, ndaj asnjërit që vendos interesat personale për para interesave të kombit tonë. Do të mbështes këmbgull dhe insistoj për herë në bashkëpunimin mes të gjitha forcave politike, në gjetjen e gjuhës së përbashkët, në gjetjen e rrugëve, qoftë edhe shtigjeve të përbashkëta, sepse në fund ne jemi shërbyes të qytetarëve dhe konflikti nuk është asnjëherë një shërbyes i mirë.